Në ditën ndërkombëtare të luftës kundër drogës, autoritetet tajlandeze kanë vendosur të përshkallëzojnë propagandën për të ndikuar në frenimin e trafikimit të lëndëve narkotike. Në një nga këto përpjekje sensibilizuese, autoritetet vendase kanë azgjësuar publikisht 15 tonë drogë. Sasia e drogës rezulton të dy fishi lëndës narkotike të kapur gjatë një viti më parë. Ajo u konfiskua në 3.000 operacione në të gjithë vendin. 1.133 kg ishin heroin, 2.913 kg ekstazi, 12.000 kg marijuan dhe pjesa tjetër, lloje të letash droge. Në fakt, Tajlanda njihet si një ndër vendet me numër të lartë të përdoruesve të lëndëve narkotike, por edhe të vdekjeve për shkak të saj. Vetëm në vitin 2003, rreth 2500 përdorues të rregull droge humbën jetën, gjë e cila ngjalli reagim të ashpër të organizatave për të drejtat e njerëzit. Aktualisht mbi 200.000 vet janë blerës dhe konsumator të lëndëve narkotike. Problemi është kthyer në një luftë serioze pasi gjatë dy viteve të fundit, trafiku i drogës ka pësuar një rritje të shpejtë.